Hej, kallzona edhe njerë qëtë emër se se moj të men, që po të Selatin Munishi Ceti. Ceti. Qashtu, qashtu shkruaj. Mos baj gare, se na s'po dina qysh me shkruaj. Kallzona Na ti po do neve po do djalë, këtu? qysh Qa me nime bo? Valloj një morë që të në Zvjetër. Qysh të? Qka po kish be që kë? A po më Jo, njeha? valla, s'po të një. Kush punë Qka ti? the? Jo, valloj, në sens di. Veç e di te që të më kanë pru, thanë, hen që të, prit në ren, qi kaq. Në Pitren, a? Hej, për nona, apo dhe me ble diçka me hongër? Hajt, mos prita. E ju ai një unë tonë. Ai çka blena ka i pesë. Krejt biber, Ka i sallat, Ja. veç as një grima, Ja, pa lokën. pa lokën. Hajt tash. Me çka kjo ti me autobus a me kërë? Po i na ardhe me, me një këmbi, Kush ka vozit aty? një shqiptari me dvegjës. Hungarina dal, Po? në Gjermani aty na kanë qitën. Bra. Prej aty hit deri në Zvicër, Çka, çka do në Zvicër? Çka do në Zvicër? pës shpirti jam e di çka ka hije. Mos baj gare. Hanesh ti kimi. Unë? Po, po ti. Çka? Qa Jo, po jo, dokumentu jo. që bapture, Jo, po bre, se që po të bapture. Prosit pesë qevapa, a? Për Këtu qevapa, ka ja letë keni shok qi jam. nana. Jo, bre. Edhe atë diçka. Qyre Ha? çka po them? Ki kujdes, pastroj fjalorin. Ane, Të ane. si në Kosovë shok jam, tu kafe si nëna. Unë me qëto s'po du me fol, se kë ka ma i shtiri këtë. Tregona ti neve, a ki fara krepa këtu në Zvicra, jo, a ne farë familja, shoka. Na i kona ki Ha? aty. Po, këm. I këm do vllazën e një mutër e kjene, të martume këtë, e, do dhe nul i kjene. Kallablla kjena, bre. Çka është kjo shek këtu në fytyrë? Qa kjo? A e reme na ikon? Ha? A e reme na ikon? Kallzon. Kush? Ki qenë këtu, a? Pe grus e kam. Se. S'kum nej tërt. Ha, ha. Nga. Ka gja një farë pishpiriki unë kam. Kohën tem.